Live from Tirana. Live from Tirana. Bujvara i Dari, mirëserdhe. Mirësiu që i vajza. Dhe gëzuar dhe i uroj një vit të mbarë. Gëzuar edhe ti. Ne do zbulojmë tani disa sekrete të bukurisë. Ti je një make-up artiste që se ka rënë duar shumë goca të bukura, por shumë gra të suksesshme të njohura, gra të cilat megjithatë duket se kanë një të përbashkët. U pëlqen naturaliteti dhe për këtë gjë vinë tek ty. Është e vështirë ti ruash tiparet e njerëzve kur të duhet të bësh make-up. Patjetër që ka vështirësi dhe patjetër që të futesh brenda asaj çfarë do një klient, është patjetër ti duhet të jesh shumë e talentuar dhe shumë e zonja, sepse brenda nuk din as vetë çfarë duan nganjëherë. Po pastaj në rrugës e gjej me një komunikim çfarë do. Unë gjithmonë kam qenë konsulente ose kam dashur që të valorizojmë gjithmonë bukurinë natyrale dhe ta çojmë në nivel ku ty të rinë. Po ka patur raste besoj që vinë me një foto të një personazhi të famshëm, të thonë, të lutem më bëj si kjo. Patjetër, ka raste grini, shumë raste ka të tilla, por gjithmon nuk mund të ndodh njësoj si ajo, apo jo? Patjetër që jo. Me fotot Kim Kardashian për shembull. Po, ndodh, vjen me foton Kim Kardashian që mund nuk ngjan me Kim Kardashian, nuk ka lidhje me të, nuk ka muza të bëm ose buzët ose nuk është aq e kuruar sa Kim Kardashian, se Kim Kardashian është një nga femrat më të kuruara, më e vizatuara. Kështu që shumë herë them prit të shohim një herë çfarë do veshësh, çfarë ku e ke temën, ku do shkosh, sa e rëndësishme është dhe mund të të lidhemi me karakterin tënd, me portretin tënd. Po nga personazhet shqiptar, vipat shqiptar, kë pëlqejnë më shumë dhe ku bazohen më shumë, të cilën? Këpëlqejnë në make-up, në stilin e make-upit, kush pikturohet bukur. Ke cila vajzë shqiptare frymëzohen më tepër me? Arilena është. Arilena është frymëzuese sepse është një bukuri natyrale, siç të thash, bukuri e ndërtuar, shumë naturale. Dhe ata kërkon vetë make-upin ashtu? Ka shumë raste, patjetër është një nga portretet më të pastra dhe një nga mëmendja që s'ka më pastra. Mirë, po besoj që shumë vajza kanë ardhur edhe gjithashtu kanë kërkuar disa gjëra të çmendura, për shembull për të ngritur syt ose nuk e di, kjo pjesa e flokëve shumë voluminoz. Po këto po mendoj unë, po të cilat kanë qenë kërkesat më të çuditshme që ke patur për hir të bukurisë? Ndoshta edhe dhimbshme deri diku. Po është kjo tendenca për të rrequr syt, që një pjesë e njerëzve kanë një eksperiencë që kur vini them, po pse s'ke flok këtu, kanë pas të rrequr syt të njerë dhe më janë shkullu këtu. Wow, këtu. Ndodh vërtet. Po, është kjo dhe më të nedhimshme shumë, që mund të mbajnë më në gjithë jetën, një sidomos nuset ose vajza që janë martuar, vinë dhe rikthehen ka në i fezë, dhe i them, falë, po këtu pse të ka ndodhur kjo, nuk ke flok. Kur jam martuar, mi ka të rrequr shumë parukier, ja flokët dhe më kanë, janë shkullu. Se duan të dalin jashtë asaj që janë. Vajzat duhet ta pranojnë veten ashtu siç janë. Siç janë. Sigurisht që të ndërtohen dhe të zbukurohen brenda kornizave të veta. Bukuria nuk është vetëm jashtë. Bukuria është në çdo gjë teatri. Ajo që je dhe ta duash veten ashtu siç je. Dhe kur e thot këtë një make-up artist dhe parukire e njërë, duhet ta besojmë, sepse ke patur aq shumë vajza, sa që besoj që në këtë pikë të ndodh të velesh në një herë nga gjithë të trende, ose cilë është ai trende që ti tani nuk e duron dhe po e bëjnë të gjithë. Nuk e kam përcjellur trendet gjithmonë, sepse kam një klientelë të ndërtuar dhe ajo klientelur mbahet aty, mbahet në nivelin e tyre, mbahet në linjat e tyre, maksimumi shton në gjë pak më shumë uz but buzët ose fuqizon syrin ose ul syt, fuqizon buzën, por jo që duhet patjetër të bëj tendenca, të bëj trende me një klientelë minimaliste që kam unë, me njerëz serioz, me gra deputete, ministre, të tilla, këto nuk. Meqense jemi këtu tek deputete, ministre, personazhe të tjerë të njohur, cili është më tek ai njozi që ka vërtet shumë kërkesa kur vjen tek ty dhe do çdo gjë perfeksion. E kanë atë frikën se s'mund ta quaj tek ai njoz, po e kanë frikën për të ndryshuar ose mos i gabon ose mos i ndryshon balukën ose mos i ndryshon thien dhe përpiqen të jenë aty, nuk duan të kuptojnë që ato kanë lyer flokët sot ose kanë prerë flokët sot. Kjo është pjesa më tek anjoza e tyre, domethënë pjesa po flasim ministër, deputete të tjera. Se ka pjesë tjetër që pastaj duan patjetër të bëjnë një ndryshim në radikal. Po, ka edhe ashtu. Po çmenduria më e madhe që ka bërë ndonjëra klientes e tua VIP për të dukur bukur, cila ka qenë?
Nuk është se ka një nga këto të çmendurat, se i kam të gjitha. I kam në kom në tokë. Ja, jo, nuk kam në një këshu të çmendur. Ske të çmendur. Po vetë, në një sekret i yti di bukurisë që ndoshta nuk e ke ndarë, ose që e ke më të vyër, se sa ku di unë. Sekret i bukurisë dhe më thënë që unë për cilë është që njerëzit dalin të bukur, jo vetë me i kapim. Por kuptohet shumë pak make-up, po kuptohet një femër që ajo ka diçka ndryshe nga durat e tjera. Ti ndërkohë ke qenë edhe pjesë e xhirimeve të videoklipit të Aishet, Arilena Arës dhe Alban Skënderaj dhe besoj se ti ke qenë dëshmitarja më mirë e të gjithë procesit punës se si xhirohet një klip dhe na the pak më parë pas mikrofonit që Arilena vërtet e ka patur shumë të vështirë xhirimin e atij klipi sepse ka xhiruar në temperatura shumë të ulta. Po, ka gjuar në diku minus 8 grad, 7 grad, minus 7 grad, dhe me barkë jashtë, dhe më thënë, arriti në një pikë që asë me kapi nuk ishte ngrirë, gjithë shka ishte ngrirë, por mua më ka bërë shumë për shtypje, dhe më thënë, ajo nuk dërzohet edhe në akull, edhe në ftoft, edhe në shi, edhe në brezhë, ajo nuk dërzohet dhe për cjela të fuqinë, atë të bukurën e saj, qoftë në këngë, qoftë në pamje, ajo e përcjell dhe është vërtet është frymëzim ajo vajzë. Po për ty si ishte të punoje në ato temperaturë? Vdekje. Se kam marr vetëm dhe dy javë. Por ti vetë për bukurinë tënde s'na the. Cila është ajo gjë që nuk harron asnjëherë ta bësh? Përpiqem të lyem pak, se duke qenë se kam lëkurë të bardhë, sa herë mund të vej dhe sikur pak fare të vej, dukem shumë e lyer. E fokusuar më shumë tek syt apo tek buzët? Më shumë, domethënë buzën gjithmonë e bëj një mat, se duke qenë se kam buzë voluminoze, gjithmonë e bëj një buzë mat dhe vetëm qerpik, atë valorizoj tipare, domethënë vetëm pak qerpik buzën dhe rikaq. Një grim minimalist dhe dukesh perfekt për përditshmërinë. Të falenderoj Mujvara që ishe me ne. Unë ju falenderoj. Doja t'ju thoja që një trend i fortë të vit ka qenë maska. Sigurisht. E harruam maska, për pak që maskën. Dhe më vjen keq domethënë se një pjesë e mirë njerëzve që kanë bërë ndërhyrje në portretet e tyre ju ikë, ju mbaroi edhe efekti dhe nuk u hoq maska. Mirë, as buzë në buzët që u shfryn. Po mirë s'ka që se do vi ky vit i ri, e shpresojmë që me vaksinën ti bëjmë të gjitha buzët dhe të dalim. Je pro fillerit? Jam pro bukurisë. Pse jo mos të rregullojmë një defekt të vogël? Absolutisht po. Patjetër, kemi në dorë dhe mund ta bëjmë. Absolutisht që po. Nuk e bukra nuk vret, nuk dëmton askënd. Kush të dojë, më bëj. Për sa kohë është e shëndetshme, për sa kohë nuk është e pafytyrë. Nëse nuk futesh në borx, domethënë. Në rregull, duhet ta bësh, s'ka ndonjë. Falenderojmë. Faleminderit. Ne ndërkohë do të ndalemi tek Aisha Alban Skënderaj dhe Arilena Ara, ne folëm pak për propaskenat e videoklipit, por tani kemi mundësinë për ta dëgjuar. Kthehemi pas pak. Live from Tirana.